Ti i pari që thu, ti Livia ke gabu që i afru një njeriut që ty do t'kishtë shkatru. Kështë që ti, dhe me thanë, man anen e një njeriut i keq. Ma ty t'ka shkatru, mushë s'm'ka bërë asgje, mure mirë m'ka ndetur afu ditë për ditë, unë këtu jam vedë. Nuk ka normale që ti djallë, ta shpega jo që ti kthej shpatë në tjetëri që. Nuk ka normale që ti njeri që vjen merë, i rrit ditë për ditë me mu, që unë këtu s'ka mas njeri, rrit ditë për ditë për mu e ku më thotë të mbro, mos të mbro, s'ka me idho njeri, unë vjen keqë. Ti ke pas ma shumë komunikim me mu, kina fërgjët okay, të mojë, unë okay, i ti ma shumë. Momenti që unë pash, atë të njërën aty posh, i ti gjesh e besi... Nuk ka manipulu. Oh, ma manipulu re, po e shikon ti, ma nuk isha i që më ka të thënë fushtu. A i zë ka ven asë në presion, asë më ka të thënë fushtu, asë më ka... E kam thënë unë me dëshirën time. Olivia, po në qovë se është këshu, pëse si vërtetan do të gjëra. Tu, jo, nuk eshte ashtu, po desh, ma mos më thunë jam tepër e pastër, s'kam ba asi gja. Kina kanë të punë grup, një kojit, një kojit, një kojit, një kojit, një kojit, një kojit, po na jep prova neve se ty po ti jetë bashkë, ti thunë jam e pastër, po ku ta të besojmë ne që ti e pastër? Une, në jetën dhe anë, në falenis, unë, dëshmitarë ku njerë, pra përndaja i ka ndërhy. Mje prova, unë jam njëri që del, nuk del me telekamere që jam të ba, që jam të ba. Unë e di që kam ba, unë më thamë nuk e kam ba, kështu që jam shumë e qetë, kina kanë gjithë mund shumë grup, e shumë gjana. A mirë, tu nga të reshtë, unë jam gjinjeshtar, mirë, s'ka gali, unë s'mi të reshtë, përë mos pëtu. Pse nuk, pse ke folur, ke mbrojtur e mirë, pse normal, unë mbroj gjerën e parë kush dua unë. Osali, fakti që ti, dhe me thanë, për mendimin teme, si e shaf unë, edhe besoj se e shofin tanë, ti kërkan prap një komunikim me mu, dhe me thanë, ne kina pas mundësi me o sëqaru. Pse, nërsa jeni në fajnë, Kysh, ma që qa që loj unë këtu në mes, këtu në mes, mu vedëm se modhja i zuzdo thoja gjefare, pëse nuk isha shtu, bëra tani kur një shok që më kanë detur dit për dit tafur, që unë ka këtu jam vedëm, e o e një se ka! Jeri, viktima manipulimit, a i flet kesh për këtë donë, edhe ju fut mes të tante, unë e di shumë mirë, i di tala gjarat, a ju fol kesh, ju afron, ju halë, ju fut, ju ban, ju ka fut shtu, në qarap. Në të dëgjoj pak në jetën, në qëfar mendimi ke për gjithë këtë që po diskutohet? Për faktin që Livia i thotë Saliut që je viktime manipulimeve të Remidit, po edhe për përfshirjen e Saliut në gjithë të histori? Po jap dhe të drejtë, Bora, se tani të vi Saliu një djarë zhuar, një djarë që ka eksperiencë në jetë, dhe thotë, ore, disu shpuna unë bëj Remili, se Remili më ka qëndruar afër, Remili më ka ndimuar, më ka quar për të ngrohen për të pirë, po atëherë të një losës vajzë në huaj, se ti nuk e shtu, nuk e shtu, nuk e shtu, shtu, pëse tani ti e këtheve shtu, ka ngrën ka pirë, nuk e shtu, e di që nuk e të një sekundë, e di që nuk e të një vajzë, një vajzë, pëse nuk gënjeve, duhet kishe gënjuar, po e nuk ka parë gjë, e di që e shtu, unë gjënë një gjënë në mes, një sekundë, një sekundë, që unë gënjëm mes, po s'kam kërë prasë, nuk e kjo punë. Logjika jote. Po, më thon tani, ok, mos u bie unë. Ose u bie me një fjalë vetës, të lutem, unë nuk dëgjoj me çfarë është lista e programit ju lutem. Para punës është skandaloze e ris logjika jote, siç ta dish ti si informacion, barrën e provës, e jep ai që akuzon, pra e ka ai që akuzon, se gjithë mund të ngrihemi ne këtu të akuzojmë njëri tjetrin, po duhet i provojmë gjërat. Nuk i takon njerëzve që akuzohen provojnë gjëra. Që ta dish si informacion se është skandaloze kjo që thua. Unë ndaj tash vetëm të shpjegoj popullar ti po thua skandaloze. Çfarë do të dinë para gjithë njerëzve? Atëherë pa. Se duhet gjinë gjithë para njerëzve. A je pyeti vetëm unë se po flet vetëm ti me logjik. Me logjik, edhe me logjik që ta dini, ai njeriu që akuzon je prova. Nuk jep njeriu që është duke ndem mirë bukur në shtëpi vet dhe akuzohet papritur në radhë parë. Në radhë dytë, O Salina, si moment, nuk të dëgjova ty, duke thonë, disi është puna unë kam qënë vetë dëshmitar, e kam parë vetë, e mendoj vetë dhe e thashtë. Jo, ti the, ke 2 orë këtu që po nga të regonë gjithë marrëdhënien tënde të me Reminin. E normal, pse juve thoni pse i tregove, pse tregove, pse unë gjë, unë gjëre fort sot të njerëzit pse i tregoj gjë. Nuk është kjo, po të humbet kredibiliteti. Çka kredibiliteti, unë thash vërtetën, thash vërtetën. Po sa li, thash vërtetën, çka kredibiliteti. Mos sa li, duhet ta shpjegosh të gjithë skenën që ti ke parë dhe që dyshon. Okej, ta shpjegoj. Duhet ta fillosh nga fillimi dhe ta shpjegosh të gjithë. Po të thotë, tani shikoj se jo, se do të bëj që ta nxjerr. Pse s'do ta nxjerr, pse do të bësh një? Atë, po për banalitetet që bëni ju nuk ma ndjen fare. Po për çfarë banalitet jemi këtu? Se një banaliteti jemi këtu. Ne banaliteti flasim, flasim për
marrëdhënie me goca, që to jo banalitet. Për çfarë do flas për historinë? Do flas për ose li, problemi që ju që vini nga Italia, është nuk dëgjoni se. Po, ma çfarë janë to gjë? Ma çfarë flisni këtu? To gjë vin nga Italia, vin nga. Unë vin nga ku do unë, ma çfarë flet? Në rregull, pra dëgjoj çfarë po them, o burri. Kenjo që flet vetëm ti, që do fush gjë, nuk pesh ashtu si do ti. Po, flas, po, mua dha fjala, ma ozot kush je tani? Çfarë më them pyete? Më pyete me kë? Me kë? Më pyete ti çfarë? Ti përcakton me kë Lidhja? Ti përcakton sa flasun, tashi nuk je në Napoli, këtu në Tiranë. Ma çfarë do të thënë janë na, ma çfarë janë to gjëra që fusin me Itali? Je jeni juve që bëni njerëz të të dhënë shtu. Ato që i the puntatën e parerisit. Kusho se të nxorra syt nuk ma çfarë tash duke qesh tani mos e fusni këtu. Ne tash mos e bëj mos e dramatizoj. Ti je ti to gjë shtu. Themi gjë s'ma mori për këtë gjë që kam aty parë. Atëre ju në rregull ajo ka standardin e vet, secili ka standardin. Ma çfarë standardi keni juve? Ma çfarë fli, ma çfarë është, ma çfarë po flet shtu? Argument ose li dashu që dëgjoj. Nëse ti vjen në këtë studio dhe thua unë mbrojtar e Milës se e kam shok, është normal. Do bie kredibilitet. Është normal, shokun do mbrojtë. Ai çfarë ka thënë? Ai ka thënë kredibiliteti pra. Ai ka thënë pas vërtet, no, thash gjerën si ishte. Gënjeherë tjetër nuk ka thënë se është koka e vërteta. Gënjeherë tjetër, mirë. Për mbrojtje njerëzit, ne kemi kohë pas vërtet. Se sa di unë ishte ke lutem. Ai shok me të dyje edhe me Remilin edhe me Livin. Ti ke zgjedh një anë. Bravo. I ke diferencuar. Bravo. Ke majtë anën e Remi. Bravo. Edhe ke hedha edhe Livia që i ke shkruar. Po çka ke hedhur apo kam thënë vërtet? Ai ja thotë edhe sy, pse mos ja pra, shumë mirë. Nuk mund t'ja ka dalë nga zëri. Bravo kamerave. Pa Livia. Ma nuk në moment jo, jeni të gjithë shumë të përfshirë edhe ajo gjë nuk po shqetësohet. Ndërkohë që duhet patjetër të fokusohemi tek takimi i ditës së sotme, e kuptoj që rrjedha e këtij diskutimi me zi mund të mbyllet, për sa kohë gjithë keni për të thënë nga një mendim se prova edhe fakte tamam konkrete nuk kemi për ta sqaruar tamam këtë histori. Shkojmë tek pjesa tjetër e takimit edhe komentojmë takimin e Saliut edhe të Irisit. E djon, unë se kam parë shumë, kam parë ca pjesët e programit. Që i tishe me të në qunin tjerë që i e si të kondendonin, ajo tjetra si qëhet, jo shokoj ajo. Një shok duhet ta kuptoj tjetrin. Në moment duhet t'jesh si të mos... Disa herë. Ma lere thu mos fu, se tani ajo mund t'a kishte... Ti mërbesh kur t'a them për shumë uli herën, mos të bëj këtë gjerë. S'ma mu, s'ke nevojt ma thush fare, pse unë e di që a duhet... A si... kupton ti? Deri tani po, deri tani, pas nuk e di. Unë flasim më për... Deri tani jam rrugën e dur, je perfekt fare, po kam frikë se mos të dali në i gjë këshu. Qysh? Ko ndio, në i gjë që mund mos përqes. Deri tani, nuk ka njeri që nuk t'ka përqyë, seriosisht. Gjithë kam përqyë. Be, që... A dhe duke është këshu si perfekt, atë më... Shumë. Në tragë pak, jo. A unë perfekt nuk jam, mos ke frike, kam dhe unë budaligjit e mija. E zgjodha dhe këtën verëm se që është një verë afur atje ku jetoj unë atje në Itali. E kur e pash, thash, syke doja të cidhi atë që këty, botën ti me atje në Itali. Kësuar. Hëngër buku, në gopë? Bu, s'ma e thë. S'ha? Po ty t'ha është është parë. Në gopë, apëse në gopë me të shukur ty. Po emocionove? Ajo, po, gjithmonë është emocion kur flas me ty, pse të ke një jetë që më shikon drejt në sy, e unë se kuptoj se gjenjen, se nuk e kuptoj, je para gocë që nuk të lexoj dot, që je para femre që nuk kuptoj, e maj të në distancëm, se... Praktikisht, unë jam shumë lexushme në zakonisht pjesën më të madhe të kohës, po nuk e di, me ty asë unë vetë, po lexoj dot vetën ti, me kam shumë problem të ndaj. Mbas më duhet pak më tepër kohë. Për të thënë duhet të thapët sikur ose të them, kupton, mos nuk duhet të gaboj vet. Ma ish puna pse unë di çfarë dua, kupton. Di në të moment duhet ty, duhet të njoft ty sa më shumë. Zakonisht je tip që ecë në hapat shpejta në një ojë? Fare. Se unë je se i bej shpejt, domethënë që nuk më intereson. Je, domethënë ti je gati për lidhje serioze. Po unë jetën time nuk dua një gocë e mirë. Aty është problemi, unë dua një gocë që dua më vërtet, kupton, nuk kish problem. Unë nuk e kam problem çan gjen ti për mua. Unë në tërë moment po shikoj çan di unë për ty. Se unë ai problemi im ka tërë jetën ka qenë që mua më duk shumë herë kam patur të frikë që unë nuk kish nuk duket sikur kisha ndjenjë. Po se duhet të lidhëm tamam, se jo të lidhëm fare. Kupton, kjo ka qenë një momentim i tërë kohën. E kur vjen momenti që ti si the ti ke frikë, po frikë kam, normal që kam frikë, por tani çat bëj? Nga frika ta ndërpres, do të më marri frika. Unë po se gjeta si dua nuk martohem. Po në qovë sa unë dalë nga përpudhën ti, si dhe jetë vërdimës tja jote?
Po dole ti, bie vlera për mu që ti ka dhe një të vjerë që unë kam vërë. Do rrishë më në Shqipëri? Unë po rrishë Shqipëri, po dole ti, bie vlera për mu që ti ka dhe një të vjerë që unë kam vërë për ti. Do rrishë më në Shqipëri? Unë po rrishë Shqipëri. Puna është unë jam lotë shumë. Jo lotë, mi, për të një një jetë, nuk të... Lodhës unë gjukuar, dënuari për mënyrën se si unë ishë për ndjenja, ta po këta di unë. Dhe seriosisht nuk duroj ma të kem debatet kota me njerës që përbishen vetëm më prishin atë qëtësin time, thjesht du të largohme dhe du të kem atë pashen time. Dhe ti e i vetëmi pëngë që mund të më ngellin që fëse ti nga Shqipëria, vetëm sa unë largohme nga përpufëm, që nuk e di se si do jetë. Shkuna, se di se është që unë e maratonikën të atë nga përputën. Se e vetëmi, e ke përësysh ti e 1% e mirë aty, a kuptan edhe 99% unë seriosisht nuk i duroj të përë njërësit. Përë, e kur thash unë atje më puntat që ti thash, do vi një moment që do luftosh për një gjë që ka vlerë pas taj. E se këtoj po, është shumë e vështirë, sinqerisht, se jam lotë shumë. Shumë për dhe unë po nuk e shumë po e kaloj letë. Po rri këtu, po bej, unë kam lënë shoqëri. Po mosë nuk është një gjë, ma të trishë në Shqipëri, së është gjë e keqe. Jo, nuk ishë puna trishë. Vëtimi që pa kaloj keqe, po... Nuk ishë puna trishë në Shqipëri, ishë puna trishë vetëm. Mirë pam këtë pjesë të dytë të takimit të Saliut edhe të Irisit, që do të komentojmë vetëm pas pak, sepse duhet ju jap disa informacione. Me fillimin e stinës së pranverës, na vjen natyrshëm që të mendojmë për ndërrim garderobe, për punime në shtëpi apo të investojmë tek vetja. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që kuleta juaj mund të bjerë dakord me dëshirat për planifikimet që keni. Ndaj, për të marrë çdo vendim me lehtësi dhe për të plotësuar çdo dëshirë tuaj, ju vjen ndihmë Credo.pikal. Credo.pikal është kompania ku ju mund të financoni deri në 200.000 lekë dhe i merrni paratë në dorë për 15 minuta. E gjithë kjo vetëm me kartë identiteti. Dhe ajo që është më e rëndësishme është që kredia e parë me një këst është falas, pra ti mund të marrësh deri në 80.000 lekë dhe të kthesh po aq sa ke marrë. Iris, si ishin pastat e Saliut? Tash tensionojmë pak situatën edhe nga gjitha ato diskutimet e më parshme. Pastat ishin shumë mira, po unë kisha pak siklet faktikisht nga kamera, se ishin shumë trash ato makaronat, edhe nuk i aja dot. Po Saliut i ngeli atri, se mendoj se unë mendoja që nuk ishin të mira, po i thash, ishin shumë të mira, atësht nuk i aja dot, se kisha siklet. Plus që jam miku dhe oreksi pastaj, edhe... Po, nuk ishin të qeshë shumë tim. Pse të iku oreksi? Po, nga bisedat, nga Saliu, nga gjitha. Nga të gjitha, du t'i flasim të gjitha, po Saliu po tregon të edhe që të kanë ndjekur, edhe kur nuk ka qënë vetë pjesë e programit, ma dhe po fliste edhe për ato situatat që ti ke përjetuar në program me Lean, edhe me qënë se e risolli Saliu këtë si diskutimun, do doja të të pyesja si që ndronë sot raporti ytë me Lean, a ka patur shëshim të gjitha gjërave që jeni përfshirë? Ja, është po njëjtë, edhe njëjtë do vazhdoj gjithmonë. Nuk ka patur asë një loj përpjekje, asë nana jote, asë nana... Ma demonstrem që vazhdoj nga si nga nga tjetër, kështu që për gjithë që, dhe më thënë, në gjithë, se them, në gjithë pjesë të jetës time, ka nga smime, kështu që si dashurore, si shoqërore, kështu që... Dhe është përkejsuar, po më tregon se duhet jo, me përkejsuar, jo, se unë thjesht s'kam reaguar, kuptan, po durojmë, vazhdojmë durojmë. Po me qënë se ka kaluar dhe ka i shkoj, dhe gjyrat më mirë është të lijen pasë dhe të sheshojnë, a keti ditë qka për t'je thënë Lea sot? Qofte nuk dhe kam. Për ndaluar gjithë të jo, gjyre që ndoshtë aty të bezdisin? Nuk kam interes fare, le të vazhdoj. Gjithë të cili të regon vetën e vetë, këshu që... Edhe madje zdo doja të flisa, duke qënë se së shumë prezencë të asaj edhe në basë të mbron do të vetëm, po këshu jam dje unë, duke qënë se më pytet. Okej, okay, mirë. Mirë, ti këthejmë edhe njërë takimet me Saliu. Në tani ti po i thojë Saliu që të duket perfekt, aj sa edhe të frikson pak. Qëfar do të duash? Si që po e thojë që më është ndërprej që... Jo ndërprej, po e kam zbuti që ka të entuziasmin, se është pak e frikshme kërë e merë gjithë që ka me vrullë, dhe vetë Saliu më ka thënë këtë gjë që nuk duash që ta marrë me vrullë, kështu që... Si të bënd të ndirë, Sali, të thot një vajzë je perfekt, por kjo më frikson fakti që ti je perfekt. Mire ka, vërtet ashtu eshtë, edhe unë kam budalikit e mija, si thua, normal që gjdo njeri ka. Tani ajo ka të partë mirët e mija, nuk duhet të them, duhet të shikoj dhe të keqet, përse shpreson mos të shikoj kur.
Pero kam vetëm pjesën dhe unë, normalisht si njëri. Iristi po i tregoje Saliut edhe për ndjesitë tua për gjithë të eksperiencë që ke kaluar në përputhën, por cilat janë ato situata që për ty kanë qënë më të vështirat, situatat më të sikleqme apo që të kanë dëmtuar më tepër këtu në program? Normalisht... Të kanë bërë sot të ndihesh edhe e lodhur? Po, normalisht janë ato situatat e fillimit që sinqerisht jam dje prerë mbes, edhe jam dje shumë e lënduar. Familjen e kisha larg, kështu që kam pas dhe të vështirë, tani kam afër, kam pak më të lehtë, po nuk e di, ato kanë qenë shumë, ka qenë shumë periudhë vështirë, se edhe nga jashtë, domethënë kisha sunë megjithandej, po shkonte vetëm për tërë, siç e kam thënë. Edhe tani çdo gjë ka marrë për mirë, po thjesht më ka mbyllur pak ajo pjesa. Specifik që ti, po themi, ndoshta fajtor nuk është fjala e dur, po që e sheh si problemin e gjithë rrugtimit tënd. Problem nuk do thoja që do kishte, sepse ka kaluar një periudhë gjatë dhe normal që çdo njeri lodhet kur investon aq shumë. Kështu që nuk besoj se kanë ndonjë problem, thjesht ka ardhur koha dhe mendoj se jam lodh pak. Iris, të ka rënë entuziazmi tek Saliu, sepse gjatë takimit faktikisht u duk një atmosferë tjetër, ndërkohë që ti thua që më ka rënë entuziazmi. Çfarë është ajo që ty nuk të pëlqen tek Saliu? Nuk ka asgjë që nuk pëlqen te Saliu, thjesht kur e kupton që po jo po jepe shumë, po ecë me hapa shumë të shpejt, të frikson pak kjo gjë. Unë e thash edhe më parë, ti ke një kohë gjatë që je pjesë e programit edhe në këtë moment je duke reflektuar lodhje. Gjatë gjithë kohës tua më ndikojnë shumë situatat në studio e gjithë shka tjetër. Madje mund të themi që në një pikë të caktuar ke menduar që edhe të tërhiqesh nga programi, por vetëm ardhja e Saliut të bëri që të qëndrosh edhe pak më tepër. Pra, siç e the edhe vetë në fillim të programit, ishte ajo drita e bardhë për ty këtu në studio. Pa. Por sot duket se kjo lodhja po të pengon edhe në njohjen tënde me Saliun. Duke analizuar të gjithë situatë, dua të pyes ti çfarë mendon të bësh me eksperiencën tënde këtu në përputhen. Do që ta vazhdosh dhe t'i japësh realisht një mundësi kësaj njohje apo ndihesh tërësisht e lodhur edhe ndonjëherë mendon që është më mirë të largohesh fare nga programi? Sinqerisht ndihem shumë e lodhur edhe e mendoj gjatë gjithë kohës që të heq dorën nga programi. Se është edhe kjo që vin njerëz të ri edhe energji të reja, kupton, edhe thjesht të mbaron ajo bateria sociale dhe ti nuk duron dot më. Edhe thjesht do të distancohesh nga çdo njeri. Kështu që Sali Risi thotë që vetëm për ty po qëndroj në program. Po nga ana tjetër është shumë e lodhur nga gjithë eksperienca e saj, nga gjithë situatat e saj. Në rast se ajo vendos që të largohet nga programi në ditët në vazhdim, po themi, po ndërkohë do që ta vazhdoj akoma më tej njohjen me ty. Ti në këtë pikë që je me eksperiencën tënde në përputhje, do zgjidhje që të vazhdoje eksperiencën dhe të njihesha me vajza të tjera apo është kaq fort edhe pëlqimi për Irisin sa ndoshta nuk të intereson fare pjesëmarrja në program, thjesht do dilje për të njohur me Irisin jashtë? Se mi gjë, unë kur erdha këtu erdha me vërtet me qëllim gjë një gotë që m'pëlqen. E unë atë qëllimin për tani e kapa. Se unë po shikoj anën e Iris, po shikoj anën time. Unë kisha kohë që nuk theja kohën për shikur gotës e tjerë. Unë që kur e takova Iris, mos më vi për keq për tjerë, se janë din mendimin tim, janë shumë gotës e mira. Ma... Ska kuptim dhe kur javën e kalur s'ka qenë, s'ka ngritur njerë kohëm, se gjithë thoi erë që kam ardhur ty, ka qenë ajo para me, unë shikoja gjithmonë aty, kisha si pik, punë ofiso, kupton? Kur mungovi javën e kalur, shikoja që nuk kisha ku të shikoja. Nuk e di sa qëllim ka të rrim këtu pas taj.